Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vision Plus. Ndërtitut kryesor të këtij edicioni do të ndiqni. Presidenti Meta deklaron se Shqipëria ndodhet në krizë politike dhe institucionale. Palët të tërhiqen e të nisin menjëherë dialogun. Kryeministri kërkon garanci nga ministri i Brendshëm Leshaj për seancën e nesërme parlamentare. Reagon opozita, Rama po vendos në regjimin ushtarak. Ambasada Amerikane bën thirrje për shmangin e dhunës në protestën para parlamentit, ndërsa Franca kërkon ulje në tryez për bisedime. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Tjetër krim tronditës në familje, një 64 vjeçar nga Korça dhunon për vdekje nënën e moshuar, vetëm se ajo nuk i ka dha lek për të bler alkool. Shqiptarët që në fitore historike në Tuz, Nik Gjelosha imposhti kandidatët e tjerë në garë pas bashkimit të tre partive. Federata Shqiptare Futbolit reagon pas dhunës ndaj gjyqtarit në ndeshjen Kamza Laçi, ndërpresim kampionatin nëse nuk ka siguri. Shohim gjerësisht zhvillimet e ditës së sotme. Ndryshe nga mazhoranca, presidenti Ilir Meta deklaron se Shqipëria ndodhet në një krizë politike dhe institucionale. Kreu i shtetit tha se kjo situatë me pasoja për hapjen e negociatave të antarësimit mund të ishte shmangur. Presidenti u bëri thirrje palëve që të tërhiqen, të reflektojnë dhe të nisin dialogun politik mes tyre. Jemi në kushtet e një krize politike, kushtetuese dhe institucionale, e cila mund dhe duhet të ishte shmangur. Kreu i shtetit ka zgjedhur ta quaj krizë situatën ku ndodhet vendi, ndryshe nga mazhoranca, e cila nuk e konsideron të tillë. Por edhe pse një krizë kushtetuese, presidenti Ilir Meta duket se deri më tani nuk ka ndërmend të thërrasë një truez ku të ulen të gjitha palët, por bën apel vetëm për dialog. Në vijim edhe të tiret mjatë më pashme, që palët të bëjnë hapa pas dhe të reflektojnë me përgjegjshmëri për të rivendosur normalitetin në politik, demokratik, kushtetues dhe institucional në vend. Unë besoj se kur ka vullnet dhe përgjegjshmëri dhe vjen plan pa interesat kombëtare, duhet të na shtyjë drejt të zgjidhjeve të mëndshura dhe drejt zgjidhjes politike të kësaj situate. Më herët, Pandeli Majko nuk e mohoi përfshirjen e presidentit për të ulur palët në tryez, duke e cizuar këtë veprim si më se normal. Deklaratat e presidentit u bën gjatë konferencës së përbashkët për shtyp, që ai zhvilloi me homologun sloven Pahor. Mazhoranca vendos ta zhvilloj seancën e radhës parlamentare nesër në orën 10. Në mbledhjen e grupit të PS-s, kryeministri kërkoi nga ministri i Brendshëm që të garantojë sigurinë e deputetëve si dhe të seancës. Ndërkohë, ministri Elisa Spiropali e quajti grupin e kandidatëve që do të marrin mandatin si opozitën e re. Një ditë përpara seancës plenare dhe protestës së opozitës, Partia Socialiste mblodhi grupin parlamentar. Deputetët e mazhorancës u njoftuan se seanca do të zhvillohet në orën 10 të paradites, orari i cili nuk ishte bërë publik deri në atë moment nga ana e Kuvendit të Shqipërisë. Vetë ligjvënësit kërkuan siguri për të hyrë në sallën e seancave në mënyrë që të mos përsëriten skenat e 26 shkurtit. Siguri kjo që u dha si nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, por ashtu edhe nga kryeministri Edi Rama. Deputetëve u bëre qartë se duhet të hyjnë në seancë të paktën 30 minuta përpara orarit zyrtar, në mënyrë që të shmanget përplasja e mundshme me protestuesit opozitës, të cilës edhe pse i është refuzuar leje nga policia e shtetit, sërish ka vendosur ta zhvillojë tubimin. E ndërsa shumica duket e vendosur për të zhvilluar seancën, katër deputetëve që pritet të marrin mandatin, ministri Elisa Spiropali ju është drejtuar me emrin Opozita e Re. Bashkëpunimi i opozitës së re në kuvend do të nevojitet edhe për kalimin e ndryshimeve në vetëqeverisjen vendore, një ligj që kërkon 3/5 për të bërë realitet krijimin e një zyre speciale të dedikuar për diasporën në çdo njësi administrative. Ndërsa socialistët janë njoftuar se përpara kongresit të 23 marsit do të mblidhet asambleja kombëtare.
Ndërkohë, opozita i ka bërë thirrje qytetarëve të bashkohen nesër në protestën përpara parlamentit. Pas takimit me aleatët, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh se Edi Rama po vendos një regjim ushtarak për të ruajtur parlamentin ilegjitim. Caktimi orës për mbledhjen e parlamentit ka saktësuar edhe orën e protestës së opozitës, e cila do zhvillohet në orën 10 para ndërtesës ku zhvillohen seancat plenare. Lideri opozitës Lulzim Basha ka mbledhur në seli aleatët për të diskutuar detajet e fundit për tubimin e së martës. Makineria Edi Ramës është shkërmoqur. Dhe këtë e shohim në vendimin absurd për të mbrojtur parlamentin ilegjitim nesër me një regjim ushtarak, ku policë dhe ushtarë që detyrohen sillen si policë duan të i mohojnë qytetarëve të drejtën për të protestuar, e drejtë kushtetuese, e drejtë themelore e qytetarëve. Opozita dhe qytetarët e bashkuar do të vazhdojnë aksionin e përbashkët kundër këtij parlamenti ilegjitim. Pak orë pasi në KQZ kanë marrë mandate deputetët e rinj, Basha i cilësoi ata pjesë e një parlamenti jo legjitim, të cilin opozita nuk e njeh. Çdo hap i një kuvendi ilegjitim nuk njihet nga ne. Asnjë ligj, asnjë vendim i një kuvendi ilegjitim që mbron dhe përfaqëson interesat e një grushti hajdutësh të kapur duke vjedhur paratë shqiptarëve dhe një grushti kriminalësh të kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve nuk njihet nga opozita. Ndërkaq Basha ka njoftuar se paralelisht opozita po punon edhe për zgjedhjet e parakoshme duke u konsultuar me ndërkombëtarët për mënyrën se si duhen përzgjedhur kandidatët për deputet. Ashtu se çpritja e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve i kaloi mandatet 4 kandidatëve nga lista e LSI-s. Ata do të bëjnë betimin në seancën e nesërme parlamentare. Ndërkohë, Lefter Maliqi dorëzoi formularin e dekriminalizimit duke i hapur rrugë procedurës për marrjen e mandatit. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit Republikës së Shqipërisë, kandidatit radhës në listën shumëemërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Qarku Dibër, zonjës Aurora Xhavit Mara. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Me 5 vota pro e asnjë kundër, Aurora Mara, Enver Roshi, Edmond Rushi dhe Ylli Sheu kanë marrë sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mandatin e deputetit nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të katër politikanët do të bëjnë betimin të martën në seancë plenare duke u bërë kështu deputetët më të rinj të Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkaq nga lista e Partisë Demokratike, sot në mëngjes ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit Lefter Maliqi, i cili renditej i treti në qarkun e Beratit. Mbetet ende për t'u parë se si do të veprojë Ligoraq Karamelo, i cili ende nuk ka marrë njoftimin e KQZ-s, por që ka refuzuar të firmos dorëheqjen nga mandati të cilën e firmosën kandidatët e tjerë të Partisë Demokratike. Ambasada e Shteteve të Bashkuara bën thirrje për shmangin e dhunës gjatë protestës së opozitës përpara parlamentit nesër. Selia diplomatike amerikane u kërkon qytetarëve të saj të jenë të vëmendshëm për çdo zhvillim të papritur, ndërkohë ambasadore e Francës i kërkon mazhorancës dhe opozitës të ulen në dialog. Vetëm pak orë përpara protestës së opozitës, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës i ka bërë apel qytetarëve të saj të tregohen të kujdesshëm gjatë ditës së martë dhe të shmangin zonat ku do zhvillohet protesta. Ambasada njofton qytetarët e saj se protestuesit demonstrojnë kundër qeverisë shqiptare. Kozgjata e demonstratave është e panjohur, ndërsa forcat e sigurisë kanë përdorur pompa ujit dhe gaz luciellët gjatë protestave të fundit. Për këtë qëllim, ambasada këshillon të gjithë qytetarët të qëndrojnë sa më larg dhe të ndjekin zhvillimet dhe njoftimet në media. Ndërkaq, ambasada franceze është bashkuar zërave të shumtë që bëjnë apel për dialog mes qeverisë dhe opozitës. Në një aktivitet të zhvilluar në kuadër të frankofonisë, ambasadori i Francës në Tiranë, Christian Vazak, apeloi për dialog. Demokracia mbështetet në dialogun politik dhe nënkupton dialog mes qeverisë dhe opozitës, kurse parlamenti është vendi natyral i këtij dialogu. Reformat e guximshme që janë marrë duhen patjetër të vazhdohen, sepse kanë të bëjnë me një realitet konkret dhe ka të bëjnë me besimin që populli shqiptar duhet të ketë në institucion. Më herët edhe selitë të tjera diplomatike në vend kanë bërë apel për dialog mes palëve. Protesta e të martës detyroi policinë e Tiranës që të kalojë që sot në gatishmëri të përforcuar, por edhe opozita po merr masat e saj. Përmes një video të shpërndar nga LSI, qytetarëve u mësohet se si të mbrohen nga gazi lotësjedhës me mjete rrethanore.
Policia e Tiranës kaloi që prej mëngjesit të së hënës në gatishmëri të përforcuar. Gjatë fundjavës u morën edhe masat të tjera shtesë për rreth parlamentit, duke vendosur këto kamera sigurie me rezolucion të lartë. Por përveç uniformave blu, masa duket se ka marrë edhe pala tjetër. Përmes një materiali filmik shpërndar në rrjetet sociale nga deputetja e LSI-s Floida Kërpaçi, u mësohet protestuesve si të mbrohen nga lëndët helmuese luftarake. Në të njëjtën video tregohet se si me anë të disa mjeteve rrethanore dhe një cope të lagur me ujë thulmolle, mund të krijohet një maskë artizanale kundra gaz. Ndërkohë policia e kryeqytetit ka refuzuar lejen për protestën e parashikuar për të martën, me argumentin se tubimi pengon hyrjen e deputetëve në kuvend dhe vën në rrezik jetën e tyre. Nga ana tjetër, Partia Demokratike i bën të qartë policisë se protesta do të zhvillohet dhe pa lejen përkatëse, pasi kjo e drejtë parashikohet nga kushtetuta. Për protestën e fundit para parlamentit, 20 persona u proceduan penalisht, ndërkohë që të rënduar lehtë mbetën 2 punonjës policie dhe 9 protestues. Dita e martë do të sjellë një tjetër moment tensioni politik në Shqipëri, ndërsa mazhoranca do jetë në parlament për seancën e radhës, opozita do të protestojë kundër qeverisë. E gjithë kjo do të ndodhë në kohën kur 4 kandidat nga listat e LSI-s do bëjnë betimin në parlament si deputetet e rinj. Janë pikërisht ata që konsiderohen sot si opozita e re. Deputetja e Partisë Socialiste Lindita Nikola ndodhet me ne në studio për të folur mbi aktualitetin politik. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Nesër parlamenti do të jetë përballë protestës opozitës sërish. A mund të kemi normalitet në parlament, zonja Nikola, në kushtet kur gjysma e parlamentit për opozita ndodhet në rrugë? Shqipëria është larguar kaosit dhe papërgjeshmërisë, por për fat keq opozita ende vuan në kaosin dhe papërgjeshmërinë. Aktet e opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim së fundmi janë akte të pastra antidemokracisë kushtetuese dhe funksionale, duke djegur mandatet dhe duke ofruar dhunë. Patjetër që të gjitha këto shkojnë kundër asaj rrugës në cilën po përshkon Shqipëria, mos harojmë që qershori pritet të hapen negociatat për Shqipërinë dhe gjithçka po ndodh, gjithçka që po dëgjojmë të flitet nga kampi opozitar, ka të bëjë pikërisht me zbrapsjen e disa reformave të rëndësishme në cilat është përfshir Shqipëria, ka po ashtu të bëjë të mundur me një imazh negativ të Shqipërisë nëpër botë, e sigurisht të furnizojë, të sinergjizojë edhe skeptikët e disa prej vendeve anëtare për hapjen e negociatave ndaj Shqipërisë. Ju po thoni që qëllimi i opozitës është të pengojë negociatat? Po sigurisht, veprimet e fundit të opozitës që lidhen me djegjen e mandateve janë qartasi antikushtetuese dhe antidemokratike. Edhe në lançimin tuaj, shikojmë se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendet e Bashkimit Evropian bëjnë thirrje për përgjeshmëri dhe se demokracia funksionale funksionon brenda institucioneve, jo dhunës, pra të gjithçka që ofrohet sot nga opozita është qartasi kundër frymës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundër frymës së Shteteve të Bashkimit Evropian, pra me ato forca që janë anti-Bashkimit Evropian dhe le ta themi pse jo edhe Rusisë që kërkon destabilizimin e Ballkanit për shtrirë influencën e vet. Nuk ka lidhje asme Nikola të vendosim Rusinë pas këtyre zhvillimeve. Nuk ka, po si mund të shpjegohet ndryshe që ende bëhet thirrje për protesta të dhunshme, ende bëhet thirrje për dalje nga sistemi demokratik, ndërkohë që gjithta partnerët rëndësishëm Shqipërisë ftojnë të kundërtën, madje thonë që antarë të tjerë që janë pjesë e listës zgjedhore të këtyre partive të marrin detyrën dhe të fillojnë punën aty ku është fakt tempulli i dialogut dhe komunikimit dhe me që jemi të kjo, dhe me që jemi të kjo pikë, këta deputet që hynë nesër dhe marrin mandatin bëhen praktikisht deputetët e rinj të parlamentit, janë konsideruar nga ju, them nga ju, nga zonja Spiropali, sot si opozita e re. A mund t'jen ato opozita e re në këto kushte? Në qofse në zgjedhjet e 2017-ës, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, ku ka shpallur kandidatët e tyre, ka pas me gjasme, kjo është histori e tyre. Kandidatët në një fushat elektorale janë pjesë e një skuadre dhe për secilin prej tyre bëhet ftesa për të thjeshtur. Po kuptoj, po ata kanë qenë pjesë e një ekipi politik dhe përsa kohë që vullneti politik i LSI-s dhe IPD-s dalat, vetë kanë qenë për të qenë jashtë.
Si mundet ata ta zvëndsojnë opozitën brënda? Po pa tjetër se janë pjesë e vullnetit dhe përfaqësojnë popullin, nuk përfaqësojnë partit. Kjo është demokracia funksionale dhe kushtetuese. Dhe nga ana tjetër, përsa na takon neve fakti i mungesës opozitës klasike, atë që jemi mësuar të shikojmë deri tani. Klasike, ajo që është votuar. Po në kuptimin, jo, se dhe këto janë votuar, dakor, edhe janë brënda, nuk janë të palishën, janë kushtet e ligjshmërisë dhe gjithçka që thot kodi. Dakor, po pyetja shtrohet, a përfaqësojnë këta njerëz votat që kanë marrë e gjithë opozita në zgjedhje? Kanë dalur si skuadër, po nuk është kjo pyetja që duhet bëni. Pyetja që duhet bëjmë është kush janë arsyet dhe pse duhet që deputetët e opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim të dalin në akte të tilla të paprecedenta, paprecedenta qoftë edhe teorikisht. Koncepti i djegjes mandateve nuk funksion, nuk është as i koncept teorik në asnjë. E qartë, ne u kemi bërë të pyetë dhe ato kanë thënë që janë të detyruar të ndërmarrin një vendim të tillë për shkak të sjelljes tuaj. Ndërkohë, pyetë për majorancën, patjetër ne na arritet edhe më shumë përgjegjshmëria dhe qëndrimi ynë për të ecur më fort dhe më shpejt në atë që ne quajmë dhe besojmë fort bashkëqeverisja me njerëzit dhe për njerëzit. E kuptoj, zoti Meta sot ka bërë një deklaratë pak më parë, duke kërkuar dialog mes palëve, ai ka konsideruar se Shqipëria ndodhet në krizë politike dhe institucionale. Ndani të njëjtin mendim me presidentin? Unë dua të them diçka që dialogu është arma e vetme, besoj unë, e veshjes mendimit dhe veprimit në një shoqëri demokratike, në një shtet të drejtës. Dhe kryeministri i Shqipërisë ka qenë i pari që ka bërë ftesën dhe kjo majorancë ka shtrirë dorën për dialog, e përsëris dhe një herë për dialog në kushtet patjetër e të një kornize ligjore, të një kornize kushtetuese, jo negociata për të lëshuar për ndryshuar pushtetin në tavolinë, por një dialog për rregullat barabarta loje dhe besoj që kjo majorancë ka dhënë shembullin ekselent në 2017-ën, atë që kurseci nuk mund ta bënte as Ali Berisha, as Lulzim Basha bashkë në kohën kur qeverisnin, ne lëshuam mbi gjysmën e qeverisë disa institucione të rëndësishme në 2017-ën pikërisht për t'i dhënë garanci dhe sërish i bishnuan sepse kanë frikë nga humbja, kanë frikë po sot jemi në një situatë të re. Do lëshoni? Ne po ftesa jonë është për dialog. Dialog në kushtet pa tjetër e një kornize ligjore kushtetuese të një demokracie funksionale. Kalendarin elektoral e vendos vota dhe populli në 2017-ën ka përcaktuar kalendarin elektoral vitin 2021. Dhe një pyetje të fundit, meqense e keni qenë ministre e arsimit, studentët ndërkohë duket sikur janë harruar për shkak të këtyre zhvillimeve të reja, si po ecën zbatimi i paktit për universitetin? Jo, absolutisht nuk janë harruar, përkundrazi pakti. Janë harruar do të thotë që kanë marrë vëmendje zhvillimet e tjera politike. Ndoshta kështu mediatikisht, por në detyrat funksionale të qeverisë, jo vetëm ministrisë arsimit, por janë një sër ministrish që kanë ndërtuar një partneritet me shumë prej universiteteve publike në vend. Pakti i universitetit po ndërtohet së bashku me pedagogët dhe studentët për të kaluar më pas në një kontratë të qeverisë me secilin prej universiteteve ku qeveria merr përsipër detyrat e veta, por patjetër edhe pala tjetër që është stafi akademik merr detyrat. Po ecën shumë mirë dhe un kam bindjen që do të ketë një hop shumë të madh për sa i përket cilësisë. Faleminderit zonja. Faleminderit ju. Aplikacioni Vision Plus. Lehtësi pafund përdorimi dhe aksesi. Video të gjitha programeve. Informacionet më të fundit. Ndiq kudo që ti jesh, Vision Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vision Plus në App Store dhe Play Store. Një 64 vjeçar nga Korça dhunoi për vdekje nënën e tij të moshuar. Policia dyshon se ngjarja ndodhi për shkak se viktima refuzoi të jepte lekë autorit të krimit për të blerë alkool. Konflikti radhës me djalin e alkoolizuar, 64 vjeçar, i mori jetën nënës së tij, 84 vjeçe. Krimi i rënd në familje ndodhi rreth mesditës në një banesë në qytetin e Korçës. Nesim Demollari hyri në shtëpi në gjendje të dehur dhe kërkoi të merrte nga lekte nënës së moshuar për të blerë sërish alkool, por refuzimi i saj u pasua me dhunë nga djali. Fqinjet lajmëruan policinë e cila shoqëroi autorin e krimit.
Të afërm të ti pohuan se Nesim Demollari ishte njëri problematik. Ingreta që ta të vishkenja, u tha jo me lërë, tha se jam e zëmurë, nuk ma e të, e shriva prapër në krevat, vjen kuj pe jashti pasaj, me gjeti brenda atje, edhe tha, e tha, kjo të ka thirë, tha, jo, i tha, shunir dhe ta shu vetë. E filloj berit sa debate, që pasa i ka ideur të apishte, po të them, a ju duhet varur. Policia bëri të ditur se në trupin e të moshuarës u gjetën shenja dhune, që ka shton më shumë dyshime se djalisa i është autori këti krimi. A ju morë në pyetim i rethanat e njarjes. Nazime Demollari ishte nën e 4 djemve, a ju jeton të së bashku me djalin e saj Nesim Demollari në të njëjtën banes. Prokuroria kërkoi sot dënimin me 87 vjet burg për 4 vrasësit e Marvi Mihalit. Pas 2 javësh pritet që gjykata të shpallë vendimin përfundimtar për ata që akuzohen se i morën jetën të riut për një karikues celulari. Një vit e gjysmë pas vrasjes së Marvi Mihalit për një karikues celulari, Prokuroria e Tiranës kërkon dënimin me 87 vjet e burg në total për 4 të pandehurit. Përfaqësuesi i akuzës Gjergji Tako kërkoi që të shpallet fajtor si autori vrasjes Devi Bitraj dhe ta dënoi atë me 24 vite burgim. Sipas prokurorit, Bitraj është personi që kreu krimin e rënd, ndërsa mulla e sherrit ishte Arment Haxhiu, personi i cili kishte shitur celularin Bitrajt. Për Eugen Bitrajt, prokurori kërkoi dënimin me 18 vite burgim, ndërsa për dy vëllezërit, Kridenc dhe Marcel Alla, tashmë të shpallur në kërkim, akuza kërkoi dënimin përkatësisht me 25 dhe 20 vite burgim. Në përfundim të seancës, babai Eugen Bitrajt tha se kërkesa e prokurorit është e padrejtë dhe se prindërit e viktimës kanë ngritur padi civile, duke u kërkuar dëmshpërblim 340 milion lek. Këtarë shikimtarë dhe viktimës kanë kërku edhe një dëmshpërblim për 340 milion lekve, që ku i kemi këtu të firmosura, dhe bë presion kështë pjeda dhe lekt, se këtu arriti i farmase qëllimin, nuk do besoj do të ketë sukses, sepse e drejta do të vënën sërën. Gjykata ula 2 javë kohë avokatorve të pandehurve për të bërë mbrojtjen e tyre. Vrasja e Marvi Mihalit ndodhi në 31 korrik të 2017-s në kryeqytet. Erin Mata kaloi vetëm fundjavën në burg. I fejuari këngëtares Elvana Gjata u la i lirë nga gjykata pavarësisht se organi akuzës kërkojnë mbajtjen e tij në qeli për vrasjen e Ishbllok. Vetëm 2 ditë pas vetëdorëzimit në polici, gjykata e Tiranës liron nga qelia biznesmenin Ervin Mata. Ndonse prokuroria kërkoi masën e arrestit me burg, gjykata vendosi për të detyrim paraqitje 2 herë në muaj. Sipas prokurorisë, nga pamjet filmike shihet se Ervin Mata me veprimet e tij ka shtyrë në konflikt me Viol Bilon, duke ndikuar që ky i fundit të qelloj me armë. Po ashtu përfaqësues të akuzës thanë se Mata nuk ishte pasur ndonjë konflikt me viktimën, Fabian Gaxhën. I fejuari i këngëtares Elvana Gjata nuk ishte i pranishëm në sallën e gjyqit, duke u përfaqësuar vetëm nga avokati mbrojtës. Sipas këtij të fundit, Mata nuk është konfliktuar me palën tjetër, por ishte sulmuar prej tyre. Ervin Mata u vedorzua mbrëmjen e së premtes pas 5 muajsh arrati. Ai është një prej personave të përfshirë në ngjarjen e 4 tetorit të vitit të kaluar në zonën e Ishbllokut në kryeqytet, ku në lokalin Monopol mbeti vrar Fabian Gaxha dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Hato. Për ngjarjen e rënd deri më tani në burg ndodhet vetëm Ervis Martinaj. Mbi të rëndon akuza e armbajtjes pa leje. Por pas zbërthimit të telefonit të tij në Izrael, prokuroru gjetën prova për ta lënë në qeli. Sipas tyre, Martinaj ju ka kërkuar miqve të tij të afrohen me armë pranë lokalit. Ervis Martinaj po hetohet nga prokuroria edhe për pastrim parash. Ministri Edi Rama premtoi rritje pagash për uniformat blu. Shefi i qeverisë ishte në Akademinë e Sigurisë ku 53 student ekselent u përzgjodhën për të qenë pjesë e policisë. Para studentëve të ekselencës që janë bashkuar policisë së shtetit, kryeministri Rama premtoi rritje pagash për uniformat blu, ndërkohë që theksoi nevojën e rifreskimit të burimeve njerëzore. Çka nuk do të thotë se pagat janë aq të kënaqshme sa duhet të qëndrojmë këtu, do të rriten edhe në vijim. Ashtu si kundër kemi filluar të adresojmë problemin e moshës dhe problemin e shkollimit. Por pa tjetër që do të kërkohen disa vite. Për ministrin e brendshëm Sandër Lesha, i pranimi i studentëve hap një epokë të re në formimin e eksperteve të hetimit në policinë e shtetit.
Akademia ka qenë për shumë vite harruara e madhe e policisë shtetit. Harresa e papërgjeshme ndaj këtij institucioni etik ka sjell pasoja të rënda të cilat vijojnë ende që të ndikojnë mbi cilësinë e shërbimit të policisë, edhe pas përmirësimeve të ndjeshme që u bën në vitin 2014. Drejtori i përgjithshëm i policisë Arti Veliu tha se nga 541 student me rezultate të larta në degët ekonomi, financë, juridik dhe teknologji informacioni që aplikuan, 53 prej tyre u përzgjodhën fitues. Pak ditë pas shkarkimit me vendim të kolegjit të posaçëm të apelimit, prokuroria Antoneta Sevdari është drejtuar me një letër publike trupit diplomatik si dhe krerve më të lartë të shtetit. Në letër shprehet indignata për këtë vendim të papritur që sipas Sevdarit mund të ketë ardhur për dy arsye. E para për shkak të mungesës së profesionalizmit nga ana e trupit gjykues. E dyta, shkarkimi mund të jetë urdhëruar në shërbim të interesave të krimit. Sevdari kërkon që të hetohet dhe të investigohet vendimi për të, pasi ai nuk është i bazuar në fakte dhe në prova. Marsida Gjaferlari, inspektore lartë e drejtësisë, doli para Komisionit të Vettingut. Komisionerët thanë se Gjaferlari nuk e ka fshehur pasurinë dhe se të ardhurat e saj janë të lishme. Sipas Komisionit të Vettingut, hetimi i thelluar është shkruar edhe për disa llogari në bankat niveli të dytë, ku nuk është konstatuar asnjë deklarim i re. Gjaferlari u konsiderua e përshtatshme për të vijuar detyrën edhe nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar. Për të kishte vetëm dy denoncime nga qytetarët, por komisionerët thanë se nuk u gjetën prova për t'i faktuar. Më herët, Komisioni Pavarur i Kualifikimit vendosi të konfirmojë në detyrë edhe drejtuesin e prokurorisë së Apelit Tiranë, Ritan Pekën. Eci me lajme të tjera, 12 gurore që vepronin në malin e Krujës do të mbyllen për shkak të shkeljeve të shumta. Ministria e Mjedisit u kërkoi tre ministrive të tjera anulimin e lejeve pasi bizneset krijonin ndotje të lartë. Paralelisht me këtë vendim, qeveria e shpalli malin e Krujës një zonë të mbrojtur natyrore. Pas përfundimit të monitorimit për aktivitetin e guroreve nga ana e task force-s së përbashkët mes Ministrisë së Brendshme, të Financave, Infrastrukturës dhe Ministrisë së Mjedisit, grupi propozoi pezullimin e aktivitetit për 12 gurore në malin e Krujës. Pas një periudhe një mujore të inspektimit dhe kontrollit të gjetjeve paraprake, grupi punës ose task force-a i ka propozuar të katër ministrave respektiv masën e revokimit të aktivitetit për 12 subjektet e fundit që kishin ngelur dhe ushtronin aktivitet në zonën e malit të Krujës. Shkak për këtë propozim janë bërë shkeljet e rënda nga ana e 12 bizneseve. Pas përfundimit të kontrollit, rezultoi se subjektet që ushtrojnë kontroll aktiviteti, që ushtrojnë aktivitet minerar në zonën e shpallur peizazhi mbrojtur natyror Krast Verion, nuk kanë zbatuar rigorozisht projektin teknik të hapjes dhe shfrytëzimit të objekteve minerare, duke krijuar probleme të sigurisë teknike dhe të mbrojtjes mjedisit. Edhe Ministria e Brendshme ka ndaluar dhënien e lejeve për lëndët plasëse për këto subjekte. Puna e policisë është përqendruar kryesisht në drejtim të kontrollit të mjeteve që transportojnë lëndë inerte, në zbatim të kërkesave të mbrojtjes nga zjarri, si dhe në kufizimin apo ndalimin e dhënjes për autorizimin për magazinimin, transferimin dhe azgjesimin e lëndëve plasëse për përdorim civil për 12 subjekte të cilët janë objekte kontrolli. Ndonse 12 guroret janë gjetur me shkelje, Ministria e Mjedisit është duke negociuar me Ministrinë e Infrastrukturës për t'i zhvendosur ato në një pozicion tjetër. Ndërkohë, me propozim të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, qeveria e ka shpallur malin e Krujës peizazh natyror të mbrojtur. Ermal Meta do të ndezë sonte në mbrëmje skenën e Pallatit të Kongreseve, por përpara koncertit këngëtari u bashkuan nismës së Bashkisë së Tiranës për shtimin e gjelbërimit duke mbjellë pemë. Kantautori Ermal Meta rikthehet në Tiranë me një tjetër koncert. Ai u prit nga kryetari i bashkisë Erjon Veliej, ndërkohë që të dy mbollën edhe pemë. Jam shumë i lumtur që vllai im Ermali është kthyer sërish në Tiranë, edhe sot për të lënë gjurmë, për të hedhur rrënjë në Tiranë, bëm edhe një mbjellje për të vënë ca rrënjë fizike. I gjithë koncerti është sold out, është një nga më të mëdhat në Pallatin e Kongreseve të këtij turi të Ermalit me
New Quartet, një grup fantastik nga Genova, kanë bërë një tur të gjithë Italisë dhe jam shumë i lumtur që me insistimin e Ermalit edhe Shqipëria është bërë pjesë e këtij turit. Qyteti më duket jashtëmase i bukur, më pëlqen gjithë ajo ndjenja që gjej rreth rrotullave. Kjo është mbi gjitha për punën më mrekullueshme që ka bërë Rioni në këtë qytet. Kjo është shtëpia ime, kjo Shqipëria është vendi im dhe kthem gjithmonë me shumë emocion. Faleminderit ty që je njësh. Dhe Liej vlerësoi kantautorin Meta duke thënë se ai nuk e harron asnjëherë skenën shqiptare, pavarësisht famës ndërkombëtare. Jam gjithashtu entuziast për faktin se sapo mbaruam samitin e diasporës. Dhe kur flasim për ambasadorët e Shqipërisë dhe për njerëz që na bëjnë ndihmë krenar, Ermali është i pari që më vjen mend. Dhe jam sot shumë i lumtur që si ambasador i Shqipërisë në një Itali që gjithmonë më shumë ka debate për të huajt, për ata që kanë ndoshta bindje të ndryshme, për ata që kanë opinione të ndryshme, unë besoj që Ermali është shembulli dhe produkti më dinjitos shqiptaru italian. Arritje historike për shqiptarët e Malit të Zi, Nik Gjeloshaj është kryetari i komunës së Tuzit pas fitores në zgjedhjet e së dielës. Ai triumfoi në garën me tre kandidatët e tjerë, malazez, serb dhe boshnjak. Shqiptarët në Malin e Zi festuan gjatë gjithë natës me flamujt kuqezi në rrugët e Tuzit, pas fitores për herë të parë në zgjedhjet lokale. Fituesi Nik Gjelosha ishte kandidati përbashkët i koalicionit të tre partive, Alternativa Shqiptare, Lidhja Demokratike Shqiptare dhe Unioni Demokratik Shqiptar, të cilat garuan në moton Malësia na bashkon. Gjelosha i fitoi zgjedhjen ndaj rivalëve të tij malazez, boshnjak dhe serb. Mirëmbrëma Malësi! Kandidati shqiptar mori rreth 50% të votave, ndërsa të dytët u renditën partia DPS e presidentit Milo Djukanovic, e cila mori 30%, ndërsa partia boshnjake siguroi vetëm 12% të votave. Tuzi u nda nga Podgorica në një shtator 2018 dhe bëhet kështu komuna e dytë e Malit të Zi, që drejtohet nga shqiptarët pas asaj të Ulqinit. Tirana dhe Prishtina përshëndetin një zëri rezultatin e zgjedhjeve në komunën e Tuzit në Malin e Zi. Fitoria Nik Gjeloshaj u konsiderua si një shembull që tregon arritjen e shqiptarëve ku ka bashkim. Fitoren historike të shqiptarëve në komunën e Tuzit në Mal të Zi përshëndetin Tirana dhe Prishtina zyrtare. Nurimet e të dyja vendeve theksisht vënë tek uniteti i faktorit shqiptar që solli edhe fitoren. Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj vlerësoi arritjen e shqiptarëve përmes një postimi në Twitter, ku shpreh se Tuzi dha një mësim të gjithë shqiptarëve kudo ndodhen. Përshëndetje erdhën edhe nga Prishtina. Presidenti i vendit tashim tha që uroi koalicionin për fitore në zgjedhjet lokale në Tuzë. Është fitore e mbarë shqiptare, dëshmia më e freskët se çfarë mund të arrijnë shqiptarët kur janë të bashkuar rreth një ideali, shkruaj Dithaçi në rrjetin social Facebook. Edhe kryeministri Ramush Haradinaj përgëzoi shqiptarët e Tuzit për fitore në zgjedhjet lokale. Ai e quajti rezultatin shembullin më të shkëlqyer që tregon unitetin e faktorit shqiptar. Bashkimi në koalicioni subjekteve politike solli fitoren dhe të drejtën për të qeverisur në Tuzë, tha Haradinaj. Shtetet e Bashkuara shtojnë presionin mbi Kosovën. Diplomati amerikan Philip Riker kërkoi heqjen e taksës si kusht për rikthimin e dialogut, por kryeministri Haradinaj deklaroi prerë se nuk do të ketë asnjë hap pas derisa Serbia të njohë Kosovën. Zyrtari i lartë amerikan Philip Riker ka deklaruar nga Shkupi se marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës janë dëmtuar. Sipas Riker, i cili do të emërohet së shpeti asistenti sekretarit të shtetit amerikan për çështjet e Europës, situata e krijuar është pasojë taksës së vendosur për produktet serbe. Kosova nuk mund t'i kthehet dialogut me Serbin pa pezullimin e taksës, gjë që ne besojmë se është në interes të Kosovës, SBA-s dhe të gjithë rajonit.
Është fatkeqësi dhe abiçme që akoma kemi mos marrëveshje serioze me qeverinë e Kosovës për këtë çështje. Kam frikë se Kosova dëmton marrëdhëniet tona bilaterale, marrëdhënie të cilën ne vlerësojmë shumë. Përsëris këtu thirrjen tonë për Beogradin dhe Prishtinën për të tejkaluar barrierat në negociata dhe të lejojnë dialogun të lëvizë përpara. Për qytetarët e Kosovës ne e kuptojmë frustrimin, e kuptojmë dëshirën për të kontrolluar të ardhmen dhe avancimin e integrimin e Kosovës. Kosovën askush nuk e detyron të nënshkruaj një marrëveshje të cilën nuk e pëlqen, ka shtuar Riker, por vendi dëmtohet nëse nuk hyn në bisedime. Pavarësisht presioneve të vazhdueshme, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka përsëritur qëndrimin se taksa ndaj Serbisë do të mbetet në fuqi. Mënyra me i forcu ma shumë edhe shpesaj edhe me i ndresh marrëdhëniet edhe me Serbinë është me u arrit njohja reciproke. Kosovë, Serbinë, kufit ekzistues, janë thelli bindur që do të gjindet një mënyrë me u rikthy dialogu edhe kërkoj ndihmën e gjithve që të rikthehet dialogu e për të mos lidhet me taksën. Liderët e Kosovës tashmë në ndryshninë e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian kanë qëndrime të ndryshme për taksën. Nga njëra anë, kryeministri Haradinaj nuk pranon që ajo të hiqet, ndërsa presidenti Thaçi bën thirrje për pezullim të saj. Dhuna ndaj gjyqtarit në ndeshjen Kamza Laçi soli reagimin e ashpër të Federatës Shqiptare. Qeveria e futbollit paralajmëroi me ndërprerjen e kampionatit nëse policia nuk merr në dorë situatën. Federata Shqiptare e Futbollit ka kërcënuar me ndërprerjen e garës nëse policia shqiptare nuk reagon me seriozitet në lidhje me dhunën në futbollin shqiptar. Në një konferencë për shtypë në lidhje me goditjen që u bë gjyqtarit kryesor nga drejtues dhe tifoz të Kamzës në ndeshjen kundër Laçit, sekretari përgjithshëm i FSHF-s Ilir Shulku ja ka lënë fajin policisë shqiptare, e cila nuk ka reaguar në lidhje me incidentet në futbollin shqiptar. Ai ka shtruar pyetjen nëse shteti dhe policia janë të interesuar që futbolli shqiptar të vazhdojë në kushte normale. Sipas tij, në këto kushte është e vështirë të vazhdohet. Vëm re me shumë shqetësim se policia bën një trajtim selektiv të klubeve, duke qenë e pranishme brenda në stadiume në ndeshje që drejtorit vendore të policisë me shkresë zyrtare nuk i kanë marrë përsipër. Ajo nuk ka reaguar në lidhje me incidentet e ndotara në stadiumet shqiptare, pavarësisht denoncimeve të FSHF-s të herpasershme. Shikojmë reagimin e policisë, do të kërkojmë bëjmë takime me drejtuesin e lartë policisë shtetit për të disa tanë dhe të shikojmë të marrin përgjegjësitë e tyre. Nëse kjo punë vazhdon kështu, atëherë e thash që do ta shikojmë shumë seriozisht vazhdimin e kampionatit. Shulku ka këmbgulur se FSHF e ka kundështuar ligjin që kur është larguar në lidhje me largimin e policisë shqiptare nga stadiumet. Sipas tij, masat në raste të tilla duhen të forta. Që garat vazhdojnë normalisht, duhet kthehet policia pasi në të kundërt vjet në pikë pyetje vazhdimësia e garës. Ditën e djeshme gjyqtari kryesor i ndeshjes Kamza Laçi u bë pre e dhunës pas një penalltie të dhënë në favor të miqve në minutat e fundit. Policia arrestoi 4 persona, drejtues dhe tifoz, përfshir edhe presidentin e Kamzës, Naim Qarin, ndërsa ditën e sotme arrestoi edhe të pestin, një tifoz të skuadrës vendase. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkëndajmë këtu, miropafshim. Miropafshim.